10 vite në një lidhje dashurie, Olsa Muhamedi rrëfehet pa dorashka si asnjëherë tjetër. Megjithse emri i saj lakohet shpesh në media si autore e programit të dashurisë, për jetën e saj private të Olsa Muhamedit s'kemi dëgjuar fare. Mirëpo ajo vet ka vendosur të thyej heshtjen në një rrëfim si asnjëherë më parë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjatë emisionit, edhe Olsa e ka përjetuar dashurinë, madje lidhja e saj ka zgjatur 10 vite, por ka qenë një lidhje në distancë, të cilës sigurisht i ka ardhur fundi. Kushdo që dashuron ndjen copëza lumturie, nëse ti e Zoti ta kultivosh këtë dashuri, do të jesh më i lumtur. Unë jam shumë besnike në dashuri. Njerëzit që më njohin nga larg më shohin paksa të ashpër. Në punë jam ashtu sepse përpiqem të ruaj një lloj strukture, por jam besnike nëse dashuroj. Unë dashurinë e bazoj dhe në respekt, dhe nëse unë dashuroj, të respektoj dhe duhet të më respektosh shumë. Jam dy elemente kryesore që do të arrisin këtë lloj marrëdhënie. Ullo dhe reflekto për dashurit që ke humbur, kur kupton që nuk ke pasur besnikëri dhe respekt, me siguri këtë gjëre e kam degraduar marrëdhënien. Dashuria është se ti e ndjen. Unë kam pasur një lidhje 10 vjeçare në distancë, një dashuri shumë e madhe që më ka bërë të lumtur, por që distanca, rrethanat, kam bërë që të degradoj dhe jo të rritet. Duhet ta përjetosh dashurinë, duhet të ndash me partnerin të gjitha momentet, hallet, problemet, çdo gjë, ka thënë autori e programit të dashurisë, Olsa Muhamedi.